Kur thua rekorde Guinness, pa dyshim shqiptari me më shumë të tila është Sejmir Strati. Plot 11 të vendosura apo thyra që nga 2006 deri në 2019. Zyrtarisht e kanë përfshirë në 4-shen më të mirë në bot, të artistëve të mozaikve modern. Dhe për krijimin e këtyre mozaikve, fantazia nuk i ka munguar, si në formë, ashtu dhe në materiale. Gozhd, kunja dhëmbësh, tapa, penela, pipa plastike, kafseteli, vida, kafe, apo dhe fasule. Këto janë vetëm disa nga materialet me të cilat emri Sejmir Stratit figuron në librin e rekordmenve. 9 prej kategorive të vendosura për herë të parë prej ti. Djali një ushtaraku dhe një ekonomisteje, nuk e kishte traditë familjare artin, por talentin e Picasso-n që 5 vjeç. Më pas restaurimi i veprave të artit në sitet arkeologjike e lidhi në mënyrë të përjetshme me mozaikët. Kilogram të tërë materialesh, ditë të tëra pune, por dhe shumë këngulje, e ndihmuan të thyej përveç rekordeve dhe mentalitetin shqiptar të vetdiskriminimit se nuk mund të arrijnë të parët, diçka që nuk e kanë arritur më herët të huajt. Familja, e përbër nga Aurora dhe dy djemt, ka qenë përkraja më e madhe artistit të madh, por dhe njeriu modest. Strati ka vendosur që rekordet i përmbyll me numrin 12. Deri atëherë, do duhet të presim që të zbulojmë se si dhe me çfarë materiali do të vendos ta surprizoj edhe një herë botën. Mirëmbrëma zonja dhe zotëri, mirë se keni ardhur në Quo Vadis. Kam nderin që të kem sot në studion e Quo Vadis një rekordmen. Gjeniun e mozaikëve, siç e thrasin në shtete të ndryshme të botës. Sejmir Stratin, mirëmbrëma, faleminderit shumë që jeni sot në studio. Mirëmbrëma, faleminderit ushtesën edhe sinqerisht ndihemi emocionuar pas këtij inserti edhe mikpritjes suaj. Sejmir, si është të thyesh rekordet një pasnjëshme? Si është të jesh i vetmi në botë me kaq shumë rekorde e Guinness, tetë prej cilave janë për herë të parë në Çfarë ndjesie është kur zgjohesh në mëngjes dhe shikon veten pasqyrë? Po, ndërsa çdo njeriu është që të paktën një herë në jetë të jetë i shkruar emri i tij diku, ku është shkruar emri i gloriozve, se i të famozve, si i thonë. Dhe nuk do mendoje që të ketë një person në botë që të thotë jo, nuk e dua një lavdi të tillë. E kështu nisë që nga fëmijëria kjo, sepse fëmijët janë më kuriozët nga të gjithë, nga të gjitha stresat gjinit dhe të tjera të tjera. Janë fëmijë, janë kuriozat. Në atë pjesë kam qenë dhe unë. Por ajo pjesa e fëmijërisë është je kurioz për pak apo do të vazhdosh ta shtysh kuriozitetin? Ju keni thënë deri në një farmol lindin të gjithë artistë, pastaj braktisin rrugës. Po, shumë mirë ju jeni informuar. Faleminderit shumë. Po, unë kështu e them, nisur edhe nga eksperjenca. Gjithçka unë do të them do të jetë bazuar mbi jetën time dhe mbi atë që unë përjetoj. Është tjetër studimet ose pjesa tjetër që unë mund të marrë në gjithë botën dhe nga gjithë kush, por do të kisha dëshirë që ta themi që në fillim të jenë pjesë të jetës time ato dhe përjetimet të jetës time ato që unë do të them te ju, sepse kështu e kam edhe unë më të thjeshtë, unë nuk i ndërlikoj gjërë, ndaj edhe tek fëmija artist, ndodhë kjo. Një fëmi e shikon me kuriozitet, pa tjetër, kalon një orë, dy orë, bie gongu, mbyllet gjithë shka, pastaj shikon një shka tjetër. Një fëmi artist fillon të bëjë analizën dhe fillon të bëhet, të aqëri vetën e tje, le themi të kaj supermeni, ose si ka vajtër, si mundet, si duhet shkosh, dhe më thëmë, kjo është diferenca, mendoj. Si lindi pasionin në moshën 5 vjeçare? Kush e zbuloi pasionin tuaj? Ndoshta nëna ime, baba ime ka qenë ushtarak dhe ai ishte shumë i prerë, domethënë dhe me babain për gjatë gjithë kohës derisa un u bëra madhor, ka qenë vetëm një kërkesë që atë punë që e nis ta çosh deri në fund. Do të thotë po, kjo është babaj, unë e kam realizuar në mozaik. Sot jam, kjo që jam, e vlerësoj shumë. Edhe do t'i thoja të gjithë të rinjve që kjo është këshillat e prindërve, t'i kenë parasysh, sepse
sa do të din dhe sa do që ka hyrë dhe teknologjia, që do të flasim ndoshta më pas, ajo jetësoria, shpirtërorja dhe vetëm këshilla e prindërit është ajo më e drejta dhe më e drejtë për drejta, që nuk do të gënjej dhe zhgënjej kur. Kështu, unë e mbajta ndërmend gjithë jetën time, që një punë që e nisë, duhet ta përfundosh. Po, mua, gjëja që më bën shumë kurioze, në mendësinë e një fituesi, dhe realisht jam kurioze dhe dua të di se si e ke menduar, është që pasi shënon historinë, dhe pasi fiton Guinnessin e parë, në moshën 43 vjeçare të parë. 40. 40 vjeçare. Eksakt 40. Ke punuar 2 vjet, ditë e natë për atë pjesë? Ndërkohë për ta menduar kam punuar le të themi relativ për ta menduar. Po do ndalemi, po dua të kapi çka tjetër. Kurse koha e realizimit fizik ka qenë 26 ditë. 26 ditë. Po, kanë qenë 500. Shumë shpejt. Po sepse kjo është strategjia. Le të themi Napoleoni thoshte mendoj gjatë dhe vepro shpejt. Unë këtu, unë i matu shtarak. Kjo është strategjia? I matu shtarak dhe unë tani, diçka nga shtarak do të marrë, po, kjo është strategjia. Sepse të gjitha të gosht do të më parë, do të ngulleshin në kokën time, më pas do të ngulleshin në dras. Do të dalim edhe të punim i parë, po jo, dua të kapja këtë pjesën, që pasi shënon historinë, do më thëmë, pasi e fiton një Guinness e parë, qëfar të shtynë, pra, ti emri jo të shënuar, me shkronja të arta në librin Guinness. Tani, çfarë e shtyn një fitues që të mendoj që jo, unë nuk do ndalem këtu, unë do të marrë një të dytë, unë do të marrë një të tretë, unë do të marrë një të katërt, të pestë, të gjashtë, do të ndalem ndoshta tek i 12-ti. Kjo ka pak lidhje me mentalitetin shqiptar pastaj. Sepse ka lidhje me mentalitet, ka, po, ka. Absolutisht ka lidhje. Kjo e numrave. E numrave. Kur, sepse ajo e dëshirës parë u krye. Mirë po, tek e para, kur kam bërë të parin, ka qenë një mentalitet jashtëzakonisht agresiv, sepse të gjithë, përjashtohet vetëm Aurora që tha ti e di. Shpirti binjak. Edhe ajo tha ti e di. Okej. Okay. Kurse të gjithë të tjerë të oshin ti je i çmendur, Shqipëria së shfut as njëherë në rekordet Guinness, nuk ekziston një mozaik me gosht në botë, nuk mundesh të bësh ti edhe të në përfajsosh ne, dhe unë tashmë i bindur 100%. Dhe nisem, e dija që rekordin absolutisht, që nga momente që më thanë, nuk ekziston një kategorie tjilë që kjo ishte lavdi pilot për mua, sepse imagino në 3.000 vjetë të bërit mozaik në tokë, nuk kishte ekzistuar në jemë se dijekte, më thanë nga Londra. Me gosht. Me gosht, thanë, nuk ekziston një kategorie tjilë, ju do t'jeni i pari dhe mund të startoni që të provoni që mund të realizoni. Kjo ishte përgjigje nga Londra që janë konservatorë, dhe do duheshin... Po, kishe pasur dy propozime më parë? Që të kishin thënë jo dhe pasaj gosht dhe ishte treta? Me rërë në Mosgapoj, si jo, kanë qënë me burë? Ato kanë qënë biseda midis mishë. Në fakt, ato dy verifikimet ishin në fillim, sepse më thanë, je i bindur, sepse ne nuk shikojmë një kategori të tillë. Ndërko, unë, kjo ndodhë në vitin 2006, kjo që përflasim, ndërko, mua në vitin 2004, më kanë antarësuar në shëqatën britaniket mozaik modern. Edhe kështu që ata kanë këshiltarë dhe vetë rekordet Guinness dhe pyesin si mund të ekzistojë një kategori me mozaik me gosht dhe thonë nga vjen kërkesa nga Shqipëria dhe thonë në qovë se është ai mirë strati mund të realizoj edhe unë nuk ish gënjeva në Londër por thevat mentalitetin që e nisëm më herët atë mentalitetin shqiptarë që nëse bota nuk e ka bërë ne nuk mund të bëjmë. Dhe jo vetëm një herë. Dhe kjo ishte pjesa tjetër, sepse si të themi, mediat jeni shumë kërkuese. Mirpo në fakt mua edhe mediat shqiptare ishin në këtë pikën që po u çuditën në fund kur erdhi certifikata. Për hir të vërtetës, ma thon akoma, i kam miq dhe mikesha të gjithë ata që kanë qenë që e kanë përsjell, edhe ata u bën lavdi plot.
Dhe ndërkohë që ka qenë CNN, BBC, BBC-a dhe Reuters kanë qenë të parët, nga që sepse është Londra në mes, nga që rekordet Guinness e kanë qendrën në Londër dhe ata janë të parët që japin lajmin. Dhe pyetja ka ardhur nga ata, çfarë do të kemi një herë tjetër? Dhe unë i shikoj kështu, them, vërtet mund të ketë edhe një herë tjetër? Sepse nuk isha i përgatitur që unë do të bëheshe rekordmeni shumë fisht. Thjesht ishte në ndret asilje një certifikat, ajo... Po pastaj të pyesim prapë, çfar do kesh një herë tjetër? Dhe di shkojt e treta, e kështu, vazhdoj seria? Pastaj ajo pjesë e rekordeve u bë në gjithë botën dhe mua më virin pyetje nga më të çuditshme. Dhe duhe shumë aurore selektonte edhe mediat edhe pyetit edhe... Sepse ishte, është përfshirje, është investim, le të themi edhe në kohë edhe në psikologi edhe... Për para se të shkojmë, duhet të në qëndroj prapë tek fëmija. Te sta i mirë fëmijë. Pam disa foto ku ju ishit dhe me instrument muzikor. Muzika është e pandashme në jetën time. Unë e dua, nuk është se jam... Do në thënë, muzika... Nëse nuk do të isha bërë mozaiqist, do isha bërë muzikant, është e sigurt. Po, unë lidhjen me muzikën e kam të mozaiku, sepse them që në qovë se janë 7 notat dhe ato janë të përhapura këtu në... hapsirë, kompozitori i meri vendosë mbi 5 pentagramin, dhe mbi pentagram, dhe mbi 5 vija dhe kryon muzikën. Njëtën që bëjde unë, marë një element që nuk i shkon në mundje gjithkujt, dhe që eksiston, ti e prek e kap e shikon, por nuk të shkon në mundje që ta vendosësh në pentagramin tim të talentit. Do me thënë kjo është e gjitha, unë mozaiku në quaj muzikën e syve. Në sa instrumenta interpretonë? Dikur, kur isha i ri, pa kitarën edhe pa trompën, dhe më pas ngellat e fisarmonika e gojës, sepse ajo ishte edhe me kollajt për të marrë me vete, dhe, por kërkonim për njëm. Në unë ndërko, miqët e mi më të mirë i ka muzikantë, kështu që ri dhe ishi joj ata. Dëgjon muzikë kur realizon muzikë? Absolutisht, po. Po, pa tjetër. Kush është i preferuari ose preferuara? Çfarë dëgjon më tepër? Çfarë të frymëzon më tepër? Muzika shqiptare më pëlqen, e kultivuara shqiptare, edhe popullore. Por, do të thoja muzikanti gjeni për mua është Mark Knopfler, lideri i Dire Straits-ave dikur. Edhe pse gjenerata ime atëre kishte shumë, kurse sot janë shumë pak, në të atëre ishte, në qenë shumë, ishte periuda me njerë pas Beatles-ave dhe Rolling Stones, edhe mua më kapa jo pjesa që ishte Michael Jackson, që ishte Dire Straits, që ishin shumë, gjithë legenda, që unë kam gjellë aty pse... A i është edhe kantautor, të më thënë i bënë edhe tekstet vetë, sepse është profesor letërsia, bënë muzikën vetë, luan vetë në kitarë, edhe këndonë. Pjesa më që nuk më mbush mëndjen mua është kur këndonë, të më thënë zërin e nuk... Pa, pjesët tjera i ka, por unë nuk mund të rritë do të pa e të gjuar, të më thënë, këte e përkthej pastaj në mozaik. Sa Vlonjat ndihet është Sajmir Strati, sa vënd të veçant ka Vlora brënda Sajmir Stratit, ndoshta dhe në krim të arje? Pjesa e flasim nga deti, të mund në Vlorën e dua dhe nga deti, për e dua dhe nga mali, sepse pjesa e karakterit është atje në mali. Aty në detë bëjmë pushim në, pas taj është. Edhe humorin, gjithashtu. 100% dhjem. Origina ime është nga Vlora. Unë kam kaluar një fëmirit mrekullueshme aty. Dëri është farmosha? Dëri sa keni artë në akademi? Po, kam... Po, pastaj më duhe që të kaloja në Apoloni për restaurimin e... Ajo është një pjesë. Kanë që punë e parë? Do me thënë, origina ime është nga Vlora, kurse origina artistike është Apolonia. Apolonia. Aty kam mësuar, sepse është një shkollë e madhe. I bie që të jetë 3500 vjetë. Dhe ti të mësosh që ata njerës pa kurfar, veglash ose materjesh për të bërë kryeveprat atila që ne i prekim sot, që dhe egzistojnë, sepse nuk janë legenda, janë pjesë të prekshme.
Dhe ajo ka qenë për mua një të themi ajo pjesa e çuditë. Unë sfidën e parë kisha do të arrija, unë do të këtu kam qenë atë kohë. Do të arrija unë do të që të realizoje një mozaik të ashtu si bëhe me teknikën e 3500 vjetëve më parë. Kjo ishte nga to sfidat. Sfidat e para. Dhe ekspeditat zjasnin deri në 6 muaj, maksimumi, pasaj 6 muajt e tjerë duhet organizohesh e dikut që të pastronim ato vazët e voglat i ti. Dhe unë kisha i jepja vetes kohë që të bëja një, le temi, rikompozim të vepra të atyre pjesësave që kishim restauruar dhe arrita, dhe atëherë mbaj mend ka qenë i nderuar i Neritan Ceka bashkë me disa arkeologë francezë që kur e kam parë atë pjesën e vogël të riprodhuar nga unë, edhe kjo ka qenë dhe një nga shtysat, sepse secili nga ne ka nevojë për një shtysë, isha shumë i ri atëherë, dhe një nga ata francezët thotë, "Ky mund të jetë vetëm mozaiqist në jetën e tij." Ta thonë ca njerës që janë eruditë, që janë të mundshur të ditur, dhe kur ti kur e shikon dhe e dëgjon atë fjalë. E vlerës, janë nga të fjalët që të ngelen. Dhe ngelen, dhe është, kanë nevoj edhe sot të rinë, dhe unë ja u japë me knejsi. Ja u japë. Ja u japë, sepse e kanë nevoj, është ajo shpreja, bëjë të tjerëve atë që ke dashtë të bëjnë ty. Ky është mozaiku i parë? Po, ky është mozaiku i parë. Në çfarë moshe ke realizuar këtë? Unë kam qenë vetëm 13-14 vjeç. Kishe një mentor? Kishe një mësues, jo, dikë që të orientonte? Do të thënë dëshira, sapo që ishte mbyllur mozaiku i muzeut kombëtar në atë kohë, ose disa vjet më parë, në 81, 82, 83, se vaj më të eksakt, po kur e shikoj, kam ngelur i befasuar. Edhe aty në qëndër është ajo me xhubletën. E kështu unë nuk isha mundësin që ta riprodhoja të gjithën, edhe nëse do të doja, sepse kuptohet që duhet të përsosesh në vizatim, në ide, në... Por e bëra të valen kështu, valen e veriut. Dhe kjo është me pjesës a kashte, shumë e vogël, si dimension. E këtë eruan? Është akoma në shtëpinë tim. Nëna ime ka qenë aq e kujdesshme, e ka mbajtur në mënyrën më të përsosur. I ka mbajtur nëna të gjitha punime që të kenë një? Një pjesë po, një prej tyre është edhe mozaiku i parë. Me kë ke qenë më i lidhur në fëmijëri, nga prindrit? Po sigurisht me nënën, sepse i matë, edhe po, të njështë nuk ndahë ndodhë, po me nënën, sa e ishte mjepte më shumë liri, do me thënë, s'kanë qënë kushtet, duhet të prisnin që të mbarojë unë diçka që kisha njësur, mbi tavolinë, që të shtrojë për të ngrënë bukë. Për të ngrënë. Dhe unë kërë kujtojë më pasë, Nuk të bezdisni, do me thënë, të ndimoni, të akrion në atmosferë. Do me thënë, unë përvesh pjesëve tjere pasa që usajua një tavolin vetëm për mua. Unë kam qenë fëmi shumë i urt. I urt, i qetë? Shumë i urt kam qenë. Sistematik? Nuk e di sistematik, po i urt kam qenë. Do me thënë, nuk kam qenë asë njerë problematik. Edhe, natyrisht, të gjithë në donin, sepse nuk flasë vetëm për pjesën e familje. Sa fëmi keni qenë në familje? 4 fëmi, unë isha i vogli. Dhe unë kam lindur shtatanik, edhe i matë, kur më pa ishte vogl, ushtarak, tha, ky fëmija im, tha, edhe një nga kushërirat e mija i thotë, ky do bëhe dhe do të bëhet shumë i mirë dhe emrin do t'ja vëmë sa i mirë. E kështu, duke qënë në mënyrën një i përkëderë, se nuk është se, edhe sot nuk e ndjej, nuk është se ka mund të domës të toshme të pjesën e përkëdelis, po nuk kam qenë problematik, kjo ishte e gjitha. Unë mund të rria me orë të tërë, gjithë që sëndote me fëmijet e tjerë. Edhe bile i ndimoja... Dhe me thënë, durimi është diçka që e ke pasur të lindur, që e ke kultivuar vetë pak nga pak, apo thjeshtë me kalimin e kohës, pasioni ishte ka që forca të ulesh edhe punoje me orë të tërë. Sepse të durimi të këfëmijët është një element që rallë gjenë. Unë nuk është se kam pasur të imponuar nga prindrit. Dhe ata thonë që ti, nëse do të uleshe, ne e dinim që do të... Ishe aty, do më thonë. Sa fëmi mirë. Jo, kështu ka ndodhur. Po adoleshenca si ishte?
Unë kam qenë I lidhur gjithmonë me artin, edhe më ka pëlqyer e bukura gjithmonë, më pëlqente që të bëja gjëra, shka kur ja adoleshent duhet të bësh diçka që një tjetër se ka bërë, gjë që unë e kisha me tepri, domethënë mund të krijoje gjëra që bile I thoja vetes stop tani se kur e shikoja që më shikoni me kërshëri, kështu diku mund kishte edhe xhelozi ose se kështu është jeta ato. As më tepër kur je edhe ja këtu. Ajo pjesa, pastaj mos harro që jemi në Vlorë dhe nuk mund të mburesh ti më shumë se sa duhet. Në karat punë. Bile tani më shajnë thotë që pse nuk mburesh ti aq sa duhet. Do me thëmë në kështu kam qenë edhe në rinin time. Nuk është ajo pjesa që mund të bëja mrekullira, por nuk është e shfaqesh a kështu. E ke njohur herë dashurin? Po, nuk e di, tani dashuria është si themë, është subjektive, nuk është vjen nga fillon me poezi, fillon me muzikën, pastaj kur vjen, pastaj që shikon që materializohet, formazohet, ashtu është. Por unë e kam dashur gjithmonë të bukurën. Domethënë, kjo ka qenë estetikisht të bukurën. Janë ca gjëra që nuk I ndan dot me fjalët. E thot Jose Saramago, ka disa gjëra që unë e kam shkruar në rekordin tim të 9 në Portugali me tapa, ka disa gjëra që nuk thuhen me fjalë. Po. Edhe në fakt kështu është, megjithatë ne duhet të flasim këtu, kështu që çfarë dashuroi sa I miri tek bashkëshortet e Aurora në shikim të parë. Po, dëgjoj, Aurora ka qenë ajo vajza kështu e tipike nga ato që jepin diçka më ndryshe, se unë I prirur kam qenë tek e bukura pak më ndryshe. E veçantë. Edhe ashtu lindi, do të thënë ishte ajo me shikim, nuk ka qenë se ne kishim biseduar, le të themi. Ose dashuri me shikim të parë? Ka qenë me disa kontakte. Po sigurisht, sigurisht ashtu kanë qenë kohët, gjithsesi. Në çfarë periudhe jeni? Jemi para viteve 90 këtu. Para viteve 90. Edhe ja kështu kemi qenë atëherë. Unë nga që nuk më pëlqenin kështu gjithçka që tregtohej gatshme I qepja vet. Isha u futa për të tjera edhe fustanin e fejesës. Atë si e ke realizuar? Po këtë nga e dini ju. Wow. Me çfarë e ke realizuar fustanin? Po copa duhet këtë që... Po këtë nga e gjetët. Shumë e bukur është kjo. Kjo është një copë kështu, nuk e di, por do të nduhet të shkoja deri në Berat, në kombinatin tekstil, mora bërë tekstile dhe e kam pikturuar një për një të gjithën, e kam bërë mozaik një për një, edhe dizajnin, edhe prerin, edhe qepjen, gjithë shka. Do më thënë, ka qenë që nga koncepti deri në fund e përfunduar. Keni bërdasë më pas e mirë? Po, ne kemi bërdasëm, ishte periudha pas viteve 90, edhe sa po ishte ajo pjesa e, si të themi, që po filloni të ndryshonin paka shumë gjërat, edhe përveç asaj pjesës tradicionale, ja dhe bereta, përveç pjesës tradicionale që duhet të bënim atje në familje, po saj... Unë Apollonine kisha atë tempullin tim. Ishte u kthye në tempull. Do të thotë, unë atje shikoja edhe historinë e njerëzimit, shikoja edhe të bukurën, shikoja edhe ja dhe fotoja. Edhe nuk mund të rija pa shkuar në Apollonie. Ta bëja hyj atje Aurorën, ta hynizoja, si I thonë. Sepse e di që në kohët e sot më është e zakonshme që çiftet shkojnë dhe bëjnë set e fotosh në Apollonin, por në atë kohë, në vitet në fund të viteve 80, fillim viteve 90? Nuk ishte fare asnjë lloj koncepti të tillë, do me thënë, ishte një paradoks. Për ata dhimë edhe të parin që e ka shkelur, si dhëndërë. Besoj që këshu miqtë e mi që jetojnë akoma në Fierë, që I kam shumë miqtë në Fierë, pjesa intelektuale që më preku atë në atë kohë, sepse dhe kujtojnë, se ata kanë qenë pjesë marës në dasmën time, dhe të gjithu që ditëm
Hajde, si e mban mend ti si ka qen strategjia që po hajde të pim ndonjë gotë këtu e tash jo do të mbarojmë atje një herë pastaj rrim. Sa rrim do të Edhe kujtojnë të gjithë, është kujtim i bukur. Edhe un them që atëherë nuk kishte ishte më një herë, domethënë më një herë pas një pa tradita, pa monedh, pa janë bërë gjërat me shpirt dhe me zemër dhe janë bërë aq bukur. Siç i bën ti zakonisht. Kemi një mesazh shumë bukur nga Aurora. Zemra ime, zgjodha të të drejtohem me këto fjalë dhe me këto mënyrë të të shkruarit si dikur. Jeta merr kuptim kur është mbushur me emocione dhe kujtime të bukura. E më beso që të tilla ne kemi pa fund. Po shkëpus nga thesari ynë i kujtimeve dy episode që tek unë kanë lënë gjurëm. Njohja në ekspozitën tënde përveç artit që na bashkoi, ishte edhe ajo pamja jashtme. Ana vizuale, lukus i themi ne, i veçantë, që nga karakterizante të dyve. A të kujtohet dita e fejesës, teksa diskutonim të dy përveshjen time sepse koha ofronte pak mundësi, nuk mund të mungonte genialiteti yti ideve brillante. Me një copë të bardhë, beze, ti jo vetëm e dizenjove në mozaik, por edhe e qepe vetë fustanin që unë do të vishe ditën e fejesës. Kanë kaluar 32 vite dhe unë e ruaj këtë fustan me fanatizëm për faktin se ajo veshje është e personalizuar dhe për më tepër unike, pasi mban logon e bashkimit të emrave tanë, Aurora dhe Semir, Asuario, sepse ne jemi dy vetë një njeri. Ndihem si Liza në botën e çuditërave pranë teje, sepse surprizat nuk kanë fund. Episodi i dytë është martesa, ajo më sublimje, hynorja si unë e quaj. Ishte koha e tranzicionit dhe e vështirë qofte dhe gjetja një lokali ku do të bëhet ceremonia. Dhe më beso, kështu ndihem unë tani, e emocionuar si atë ditë dhe lotët po më dyzojnë gërmat. Por nuk mund të ndosë të ndryshe, ideja jote për kurorëzimin në altar do të bëhej në tempullin e Apollonis, ku atje ishte dhe fillesa jote e restaurimit të mozaikve. Të them me bindje se ne ja kemi dalë me sukses. Gjithë kjo, sepse ashtu si ti, edhe unë, jam përkushtuar që kjo dashuri të ekzistoj si ato pjesëzat e mozaikut që vendosen gjatë punës çdo copë dashurie në kohën e dur dhe në vendin e dur. E si fruti kësaj dashurie ne sollëm në jetë dy djemë tanë të mrekullueshëm, Nino dhe Giulio, dhe unë jam e lumtur për gjithë shka kam. Tek starizhova këto kujtime, dora më dridhej për çudi si 32 vite më parë. Zëri po ashtu më dridhet tani tek sa e lexoj këtë letër. Ndaj mirënjohje dhe dashuri pa fund. Asuario. Ke fituar rekordin më të madh ndonjëherë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është e rëndësishme në jetë të mbash gjallë emocionit, të mbash gjallë dashurinë. Edhe kjo nuk është fat. Ky është dashuria është investim pa kushte. Kështu që Aurora thotë dhe shprehet shumë herë më mirë nga unë edhe pjesën time të shprehjes e kam tek mozaikët. Jam i lumtur që kam një familje të tillë, ne jetojmë thjesht e bukur, por ja që ka dhe histori, pas ka dhe vlera, sepse jo për ditë kujtohen, kështu që ky ishte një rast dhe unë falenderoj kështu. Falenderoj, nuk e di, zëre se nuk jam në emision. Është e gjithë kënaqësia ime dhe realisht më vjen shumë mirë kur për te një artisti kaq të madh, deri kombit, gjeniu i mozaikëve si është rastin, është një baba shumbullor dhe një bashkëshort kaq i mirë, që e ruan kaq të bukur dashurinë. Kështu që faleminderit shumë. Të shkojmë në pak reklama dhe kthehemi në pjesën e dytë? Faleminderit. Shkojmë në pak reklama.
Jemi rikthyer në pjesën e dytë e emisionit. Jemi me Sajmir Stratin. Sajmir, ke realizuar mozaik me gosht, me tapa, me disqe, me pipsa plastike, me kukra kafeje, pa fund. Kush është materiali më i vështirë për të punuar? Më i bukur. Më i vështirë dhe më i bukur. Nuk ka të vështirë material. E rëndësishme është që të ideja të shkoj drejt zgjedhjes një materiali, ose ndë njëherë edhe një material mund të të sjellë idenë. Për mua nuk ka... Unë jam profesionist tashmë. Kur starton edhe një pjesë e vogël të duket shumë e vështirë, sepse është fillimi, të duhet eksperiencë, të duhet punë shumë, të duhet, le të themi, përkushtimi i jashtëzakonshëm. Edhe ajo e fundit është pasaj që duhet të kesh dashuri për atë që po bën. Pse ke vendosur që ta mbyllësh me të 12-tin? Të cilin presim që ta fitosh, pasi të përfundosh. Në fakt ju e bët fakt, po unë jam un po presni. Tani një njëri që ka fituar 11 Guinness, çka e ka të mos fitoj të 12-tin? Mund, ashtu është. Teorikisht ashtu është. Por do doja që të kisha një ftesë. Unë ftesat i kam nga gjithë bota. Mm-hmm. I fundit ka qenë rekordi 11 ka qenë në Turqi. Me ata turkon. Po. Ndërkohë do doja që të bëja rekordin e 12 në territorin shqiptar. Në Shqipëri. Sepse po them që në Tiranë i fundit ka qenë në vitin 2010 në teatrin kombëtar, sepse në 2011 unë e kam realizuar në ambientet e Hotel Rogner, por si që janë edhe ambasadet, ajo ambient nuk quhet shqiptar në tonë, sepse ka personelin tjetër kundë është lideri, unë e kam mik Robert Rogner edhe... Në dishtë në teatrin e ri, për shumë të shukri, o... Unë e kam një eksperiencë të keqe me teatrin, sepse rekordi në vitin 2010 i bërë në teatrin kombëtar. Unë nuk po e shikoj dot më, sepse nuk shikoj dot më teatrin, nuk e di ku mund të ndodhet ose ku mund të jetë, po... Sepse rekordet janë si fëmijët, i rikthesh shikon. Unë e kam mundësi të shkoj në Prishtinë të shikoj rekordet e mi, kam mundësi të shkoj në Portugali të shikoj rekordet e mi, të shkoj në Turqi të shikoj dhe të më duar të rëkasin, ashtu si më duar të rëkasin gjithandej, por prandaj kam vendos një kusht, nëse do të kem një ftesë shumë serioze. Jo, nuk e them nga shteti shqiptar, mos ta marrim. Do të thonë kjo ka lidhje me ata që kanë mundësinë, sepse një rekord kërkon një hapësirë. Absolut. E para. Unë nuk mund të disponoj, sepse unë akoma nuk kam një studio time, edhe një ambient vogël më duhet që të paguaj një qira mujore. Kështu që nuk e kam unë një hapësirë të madhe, dhe këtë do kam dash gjithmonë, që ta kem, ndoshta shteti shqiptar mund t'i krijoj këto mundësi, ashtu si mund krijohet, le të themi, sa mirë bën që për një ekspozitor, ëh, siç ju keni kaq vite që kërkoni. Po, sigurisht, sepse sa mirë bën që për një bujk ose për një blegtor janë AZGB-reja që janë këto që japin disa fonde me së bashku me Bashkinë Evropian. Tani unë nuk besoj që jam unë nuk besoj që jam aq i pabesueshëm sa për të krijuar një ambient që ofsin këto edhe me sepse duhen kredi të buta, e ku di unë, domethënë unë nuk është se jam shumë i dhëm, por nuk ka ligje për artistin. Thënë, nëse unë filloj ta plotësoj një dokument, e para është në bazë të ligjit kaq, ai fermeri thotë në bazë të, e ka atë formularin e gatshëm. Nuk ka një formular të gatshëm që një artist të kërkoj mbështetje, sepse në fund fundit unë nuk është se po kërkoj për t'i bërë. Unë i kam bërë dhe duhet vetëm një ekspozim. Ne mburemi që kanë ardhur kaq shumë turistë. Por unë në kohën që vinë turistët, më duhet të zhdukem, sepse të gjithë më pyesin ku i ke rekordet, vinë të shikojmë. E pa besueshme. Edhe mua më duhet të kapshoj gjuhën për Shqipërinë. Si ti them, Shqipëria është vend i vogël dhe nuk ka dëshirë për ekspozim. Këtu nuk hyn xhelozia, po ja u them edhe atyre që nuk ka lidhje shteti, se shteti e justifikon, nuk kemi ligje, s'kemi ç'bëjmë. Një person që ngre 1 milion metër kub 40 kate beton, duhet ta gjejë një hapësirë
ose shteti duhet t'japë një klauzol që ai që do të ndërtoj kaq duhet bëj kaq metër katror gjelbërim dhe kaq metër katror për kulturën. Mendoj unë. Kjo funksionon në Itali, në Greqi, në Kosovë, në Maqedoni, gjithandaj funksionon ky ligj. Ne nuk e kemi. Është e pabesueshme. Si ka mundësi që nuk keni një ekspozitë që të mund t'i keni? Ky është realiteti. Në fakt kjo është dhe dhimbja ime pavarësisht se unë jetoj në Shqipëri, nuk kam qenë asnjë ditë refugjat. Edhe pavarësisht se ke pasur ftesa pa fund, dhe jeni pedagog, jepni mësim në 5 kontinente. Jeni vlerësuar, jeni një nga 4 artistët që u theqin mozaikun modern sot në të gjithë botën. Është ndër për Shqipërinë dhe mos kesh një ekspozitë që vetë shteti shqiptar, nëse do ta shfrytëzonte edhe për turizmin, do ishte një vlerë e shtuar dhe një nder. I kam duart e zëna me certifikatat, nuk mund të trokas në për dyer. Me që se ishim të Kosova, në 2017, 1.5 milion kapseteri që realizuat portretin e nën Teresës me 90 metra katror. Është në Muzeun Kombëtar të Kosovës. Një nga veprat më emocionuese, sepse për hir të vërtetës nuk isha as pak kohë që të aplikoja edhe fizikisht për të ambientuar me teknikën. Do të thotë, më erdhi një ftesë e aty për atyshme, ftesa ka qenë në shtator, rekordi duhet kryer për gjithë muaj nëntor, që në datën 28 nëntor të ishte i përfunduar. Edhe nuk isha kohë për të marrë frym, ndërko subjekti ishte paracaktuar, dhe ishte nën Tereza, sepse duhet prezentuar ajo si shqiptare, sa për ishte shënjtëruar. Rekord do të bëhej, sepse ndjeja brënda vetës. Ka ca gjëra që i ndjen njëri u brënda vetës. Pjesën fizike e imponon pësaj. Kisha ko vetëm për të bërë një vizit për të ndruar pak numërin e syzave. E mbaj mëndë si tani atëherë. Sepse duhet a themin, që të është reduktuar shikimi nga puna intensive. Po, është mozaiku. Duhet, unë e marrë të mirë qëndë, duhet marrë e mirë qëndë, jetë gjithë ditën duke qëruar kokra orizi me doreza boksi, thot një miku im. Kështu që është përqëndrimi jashtë zakonshëm. Edhe, a i ka qenë një nga rekordet më të bukur, më emocionues, një, nuk e di, shumë i bukur. Kemi një mesazh nga drejtori i Muzeut Prishtinës. I shpejt është i sakt e i përgjeshëm ndaj veprës, publikut dhe praktikave të tij. Ai sfidon teknologjinë me inovacion dhe kreativitet duke kriju kategori të reja në librin e rekordeve Guinness dhe thyen jo vetëm rekorde, por vendos standarde të reja në artin e mozaikut në nivel global. Situati është edhe vetë mozaik i vlerave. U pata rastin me u njoftu mirë me te në vitin e shëntrimit të nënës Tereze, kur Strati planifikoi një vepër monumentale për të përçu mesazhin humanizmi. Në nëntor vitit 2016, ai realizoi këtë projekt në Muzeun Kombëtar të Kosovës, duke vendosur një tjetër rekord për Guinness dhe duke lënë pas vetes një vepër transishme në trashëgiminë kulturore të Kosovës. Kjo vepër, dhuratë për ditën e flamurit dhe pavarësisë së Shqipërisë, u bë një atraksion unik për vizitorët e Muzeut Kombëtar. E përshëndesim shumë zotin Skënder, ka qenë drejtor në kohën kur ju keni realizuar. Njëri artist i mrekullueshëm, një njeri i mrekullueshëm, edhe erudit, është një njeri me dije, me botë të madhe. Sot ai lobon për artin dhe kulturën e Kosovës në mbar botën, është një zë i fuqishëm. Mos harrojmë këtu që Kosova ka këngëtarët më të famshëm sot, dhe në këtë standart është Skënderi që promovon. Dhe për hir të së vërtetës, artistët e kanë promovuar shumë Kosovën, edhe me procesin e njohjes. Është e vështirëse mirë për gjetur gjithë materialet? Sepse, unë kam disa të dhëna, 1.5 milion kapse teli,
për portretin e Nën Terezës. 1.5 milion shkopin dhëmbësh për shpirt të papërmbajtur, për shpirtin e papërmbajtur. 400 kg gozhda, apo 250.000 vida për portretin e Ataturkut. Është e vështirë për të siguruar bazën materiale? Nuk është e vështirë, sepse janë lehtësisht të gjendshme në supermarket. Jo, pa në një supermarket nuk i gjen. Vetëm në 2 edhe në 3, nuk është ndonjë problem, sepse i gjen. I gjen. Ajo që mungon është ideja. Kjo pjesa e materjes gjithmonë, sepse për njerëzit është ku i gjeti gjithë këto. Nuk është problem i ri. Gjenden. E ke gjetur subjektin e radhës? Gati janë të gjitha, vetëm të gjitha. Jam shumë kurioze. E vlerësojnë shqiptarët mozaikun, pra ju thatë pak më parë që unë në Apolloni jam i mahnitur sepse mozaikët datojnë 3500 vite më parë. Po shqiptarët, pra, heqim institucionet shtetërore, o që edhe aty e diskutuam pak më parë. Po biznes, qytetarët të thjeshtë, kërkojnë për shumë një vepër që ta kenë në shtëpi, apo në bizneset të tyre. E preferojnë, janë të lidhur me artin me... Shikoj, gjithçka sot është industrializuar. Këtu jemi edhe muzika është bërë... Po të krasoj me muzikën që ta kesh më kollaj, e? Në të në kur preferojnë shumë talavaja, atëre kjo pjesë talavab ndodhë edhe në pikturë, edhe në mozaikë, edhe në... Kupton? Kështu që luma i që i shpëton talavaizmit, sepse dhe mozaik mund t'i thuhet një diçkaj që shtrohet në dysheme, që do me thënë, kjo është një industrializimi. Kurse mozaik është art elitar, vetëm pak mund t'a kenë, sepse dhe ata që bëjnë në bot janë pak. Dhe ata që konceptojnë janë pak, dhe ata që përftojnë në fund fare janë shumë pak. Shumë pak. Kështu që në Shqipëri, janë miqtë e mi që më kam përcjellë prej shumë vitesh, që kemi bërë një kompromis e ata të pak të t'i kenë ambjendet e tyre në një formë ruaj dje e që unë të arim bjetesën, sepse biznes... Sigurisht të dhim se... Fëmijët janë si... Vebrat e artë janë si fëmijët, edhe ti duhet të dishtë e ku do t'i martosh, edhe ku do t'i... Do pjesësht edhe për në cilin fizë dhe të shkoj. Do me thënë, jo, ku do në shdo vënd e vazhdimisht mund... Aqë më tepër që koha për të bërë mozaik është e gjatë, nuk është e shkurë. Sa është koha më e gjatë që është dashur për të realizuar një mozaik? Unë kam mozaik që janë... Këm filluar e para 20 vjetës dhe s'kanë baruar akoma. Vërtet? Po, kërkon atë momentin e vetë. Një mozaik është dimensional sa kjo tavolin. Është një subjekt i jashtëzakon shumë i rozafës, i papar, i padëgjuar në iherë, por kërkon një mpenjim. Dhe përditshmëria është dhe mbjetesa, si të thash. Nuk është se unë e kam atë luksin që nga rekordit këthejmë në studio, tashmë i me frigoriferi në thonjë za mbushur, se Skënder Bështraka, i këmiku imi mirë, thot, i e i dënuar të punosh për të mbushur frigoriferi. Sepse njerëzit e vërtet të thonë të drejtë në sy. Kështu që të duhet, pas gjitha asaj lavdia, ti e shikon që këthejsh në shtëpi dhe nuk e asin lekë, sepse e kemë mbaruar me cigaret, që të janë dashur të pish për... Të realizuar. Tashmë e kam blënd, kam shfëtuar, po... Dhe kjo është e vërteta, që të duhet pak sakrificë për të bërë rekordet dhe pastaj të kthehesh në përditshmëri, pastaj të shkosh diku në Europë, të japësh leksion, pastaj të kthehesh prapë në përditshmëri. Është kjo fati para shkruar i të gjithë artistëve të mëdhenj? Unë nuk... Që kanë shpirtin plot? Unë nuk... Nuk merrem shumë me historitë. Modiljani më kalon, aji realizimi madhështori ati filmi më kalon në brez të jashtë zakonshme, edhe gjenjë qik vetën atje. Pjesa tjetër nuk jam fort i dhënë pas historive, jam më shumë i dhënë pas veprave dhe krimi. Dhe në jetën time dua që të gjykojnë veprat, ajo pjesa tjetër mund të qëndroj për orë të tërë akështu, për nuk është se jam unë aji, aty mund të jetë dhe mërzia, që nuk janë ekspozuar veprat, po aty është dhe ajo pjesa që diçka unë jam duke menduar. Këtë nuk e ndaj dot asunë. Si është të japësh në mësim në universitetet më të mirat botës?
Unë nuk është se kam atë të veshur kështu në mënyrën të gjithmonë dhe të gjithhershme, por në kur më ftojnë, sepse kudo në botë i thonë workshop me studentët, ne mua më pëlqen të i them punëtori, edhe janë të etur. Ka talente? Sigurisht që ka talente, po janë të etur. Ajo që unë shikoj janë të përpinë me sytë e duart, që si po në gjdo milimetrë, gjdo sekundë, të vjedhin në vjedhin në kuptimin. Pa, pa. Dhe të gjithve në vjen mirë kërë në vjedhin brënda profesionit. Duhet të them këtë, sepse fundit është një lloj trashëgimnie. Ne kemi 3500 vjet në Shqipëri, edhe kur ja u them këtë, sepse unë bashkë me leksionet e mia për teknikat e veçanta, u tregoj dhe për histori për Shqipërinë, edhe të njëjtë dhe Shqipëria. Këtë e bëj privatisht. Nuk kam bërë kontratë me shtetin shqiptar, por këtë e bëj shpirtërisht. Unë jam shqiptar dhe e dua Shqipërinë. Shumë bukur, shumë bukur, është një teknikë që ne duhet ta çojmë më tej, sepse kudo në botë janë të ndara gjërat, nuk është se janë vetëm elektronik, vetëm juridik, vetëm ekonomik. Atje ka vend për të gjithë dhe arti ka vend për të gjithë. Një patriot në kuptimin e vërtetë të fjalës, ndaj edhe një nga ekspozitat ka pasur emrin patriot. Me gati 20 punime, të cilat një pjesë e tyre nuk ishin prezantuar asnjëherë më parë. Po, kështu ka ndodhur, ishte në vitin e kaluar në Kalan e Tiranës. Ishte një nga ekspozitat e rralla të hapura për pas 15 viteve në Tiranë, sepse kishte munguar një ftesë, ashtu rastësisht kishte munguar një ftesë. Unë ndërkohë gjatë vitit kam ekspozuar, si u thash, kam nga Portugalia deri në Azerbajxhan, rastësisht shikoj që kim mungonte Tirana. Si është kur kalon në rrugët e Tiranës? Sa të vlerësojnë, sa të ndalojnë? Shiko, është e bukur, artisti ka nevojë për duartrokitje, unë i ndjej të njerëzit. Duartrokitje dhe njerëzit mua më japin, edhe shpirtërisht, po edhe të qojnë drejt një ide të re për të realizuar. Edhe është e bukur. Keni shumë miq? Po, unë kam miq, kam i dua, ata nuk është se... Jini shumë njëri i tavolinave, i shoqërive të zgjeruara, i misive të ngushta, apo jo? Dëgjo, unë jam kudo në çdo vend e vazhdimisht, po jo kohë pas kohë, si thonë, takohem me miqtë e mi në një kohë... Rralle për madhë. Rralle për madhë. Po, ne një mikesh e kemi qetur. E ndjekë mesazhin. Përshëndetje, unë jam Anila Etoj, arkitekti brëndshëm, piktore. Jam vërtet e lumtur që në studio me ju është i ftuar sot maestro Sajmir Strati. Maestro, jam vërtet e lumtur që ju kam njohur, jo vetëm nëpërmjet punëve, veprave tuaja, por edhe si njeri. Ditë them që jeni njeri jashtëzakonshëm me vlerat e jashtëzakonshme. Do doja shumë në fakt që Ministria e Kulturës të investonte jashtëzakonisht shumë për këto njerëz, për këto vlerat e kombit shqiptar. Do doja shumë pse jo, që në të ardhmen të kishim një muze të artistëve të madh Sajmir Strati. Do doja shumë që artëdashësit të njeheshin më nga afër me veprat e tij. Kështu që nuk do kishte kohë që të flisja për punën, për veprat e Sajmir Stradit. E mbyll me këtu duke ju uruar shumë suksese dhe pse jo së shpejti në një ekspozitë. Falenderojm shumë Anila Hedon për mesazhin. Anila është një nga mikeshat tonë më të mira, sepse është mike e shtëpisë, edhe por mbi të gjitha është një artiste vërtet. Dhe një nga ato artistet e ralla që kanë në Shqipëri, sepse është ajo pjesa e Tallavasit, kujtova më herët, bën diferencë shumë, sepse ka dhe një kulturë edukimi profesional në Kanada, estete e jashtëzakonshme. Të në bisedat, në qovë se me Skënderin jemi të prirë drejt historisë, filozofisë, tu jemi me bisedat me Anilën, me shumë kënajsi jemi të prirë drejt estetikës edhe asaj pjesës më të prekshme të artit. Është vërtet, keq mëson nga një njëri si Anila, është vërtet një artiste
e kultivuar që nuk pajtohet me të shëmtuar, një themur. Po të djemë të cilët janë rritur tashmë, kanë marrë nga arti juaj? Djemët janë ardashës, edhe janë artistë në profesionet e tyre që nuk kanë lidhje me artin shumë, por e njojnë e duan artin. Të sugjerojnë, të ndihmojnë, të këshillojnë. Po, kanë gjel zakon në shtëpinë time, dhe më thënë, kur vinë në të studion time të improvizuar, ne e përdorim humorin, edhe, si të themi, edhe këshillat i kemi kështu, humori t'jep jetë, është, dhe më thënë, nga që unë u them mëse merë seriozisht, ju lutem, sepse nuk ka përfunduar, ndërkohë vepra ka përfunduar, edhe i them çfarë do më sugjeronit, le të themi, ta kthej kështu apo ta kthej kështu, do me thënë, po janë të prirur drejt asaj pjesës që të thash shumë mirë që të kesh një lloj estetike, edhe mentale, po edhe fizike, kështu. Edhe ata e plotësojnë më së miri këtë, se kjo të bën artist edhe në mënyrën e të shprehurit, edhe në mënyrën e të veshurit, edhe në mënyrën e të sjellit. Pastaj pjesa tjetër, unë mendoj që është talent dhe u them, nuk keni faj ju, e kam faj nun që u bëra kaq gjeni dhe nën hijen e gjeniut është vështirë që të mbim pen. Por kjo nuk është e vërtetë, sepse unë së bashku me Aurorën kemi bërë një atë që nuk e morën fëmijët tan, është ajo që ja u thashin kryet herës, që bëju të tjerve atë që ke dashur të bëjnë ty. Edhe për arsyen tjetër që unë nuk, asnjë nga ne nuk i ka imponuar fëmijët që të zgjedhin pa tjetër këtë rrugë, por sot që flasim, Aurora drejton një kurs për fëmijët e vegjel, kurse unë jap leksion për ata pak më të rriturit në Shqipëri. Do me thënë, nga që miqë tanë, thonin ti, po jep leksion në gjithë botën, pse jo edhe në Shqipëri, kështu që e nisëm me fëmijët e miqve tanë, edhe tashmë është duke... A të fillojnë bazat? Sepse unë nuk është se jam tipi prirur pas biznesit. Thënë unë bëj artë, po nuk... Sepse janë të ndara gjërat ku do në botë, kështu që edhe nuk di ta bëj, se nuk është turp ta thua, që nuk e kam i dhe. Të ta marë artë i konë nga familja? Nuk e akuzoj artin, sepse arti i ka dhënë aq shumë, do me thënë, kanesur aq bukur gjërat që unë nuk mendoj që unë e kam praktisur artin në kohën që është dashur të përkushtohen për familjen, pa tjetër, sepse ajo është një lloj psikopatie, pasaj. Por, fati e ka sjellë që ata më kanë ndihmuar më shumë. Në moshën 20 vjeç, Guinness i parë, të ndryshon jeta pas e fiton një Guinness? Për ditë shmëria, për te i vlerësimeve, edhe në media ndërkomtare, në media shqiptare. Njëriu e ndryshon vetën kur të dojë. Me mua ka ndodhë me thjeshta e mundshme. Me njerë sa po të them, e thash në kryet herës, do themi vetëm të vërtetët. Sa po përfundoj rekordin e parë, dhe të nesërmen, shkoj në të njëjtën kafe, dhe porosisë të njëjta, të më tënë, atër e pia konjak me kafe, dhe porosisë kafe dhe konjak. Dhe një nga miqtë e mi të mirë, Zia Qela, shkrimtari, që ne e pim kafen, edhe po qeshtë, i dashë si qeshtë Zia, ja da këto do t'jenë ato kafe dhe konjaku nga të fundit, ta që do pim bashkë se... Edhe unë qeshtë, kështu, nuk i dashë përgjigje. Pas shumë vitesh, në një datinje që kishte Zia Qela, i thot gjithë, falënderit shumë për pjesëmarrjen, por vetëm Sajmir Strati më ka zhgënjur. Edhe unë ngel kështu duke busjeshur, se unë e di që e kam ikë të zemrës, edhe thot më ka zhgënjur, sepse unë kam menduar që do ta marri fama, edhe do të largohej nga ne, po ai e mposhti atë pjesën e... Dhe bërja atë krahasimin e Uliksit ose Odisseus që lidhte direkt me tjera. Do të thënë Zia si ai, aq i mirë, aq artist, unë e dua shumë sepse e dua si artist, pastaj si mik është privilegj. Pse sjodhe Da Vinci-n të parin për Guinness-in? Po ka qenë një lajm. Nuk jeni konsideruar të zoti artit. Ai është gjeni, mbi gjenit, ai është për te gjithçka që unë që studioj.
Për pjesën që mund të shikohet, ka vend për të gjithë, ai, po unë që e kam studiuar që në momentin që më lindi vetdia për të bërë krahasimin ç'është e mira, e keqja, e bukur edhe e shëmtuara, e të tjera që është filozofike kjo. Dhe të fillosh sepse duhet që të bëhesh artist, duhet dish të lexosh mirë, të shijosh muzikë të bukur, edhe të analizosh, fillosh të bësh analizë. Kështu që ta jepëm si Da Vinci. Kjo ka qenë ajo që unë e shikoja gjithmonë si kryer religion. Dhe dëgjoj një lajmë që thot shpikur një printer që ka printuar Da Vinci në masën 92% bashkë me ato plasarit e Gjokondën e Da Vinci. Thash mos tani e gozhduan edhe hapa duar që, më thënë gozhë do të mbi. Gozhda. Edhe aty më lindi ideja, thash do të bëj diçka me gozhë, që të mos ketë printer dhe robotik që ta... Kjo ka ndodhur në vitin 2006. Edhe unë jam i lumtur që edhe sot që flasim nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi teknikisht, shpirtërisht. Ishte shumë e vështirë? Unë e them sot që ka qenë e vështirë, sepse kur e shikoj, them nëse do të më thonin... Po je pra? Jo, nuk, jo. Do me thonë, tani e kuptoj që ajo ka qenë, ajo pjesa për t'i bërë një mesazh botës që arti fillon nga shpirti dhe përfundon të gishti. Nuk fillon nga gishti dhe përfundon të shpirti, si që përbëhet tani. Unë këtë e kam ditur në 2006 dhe atë rrugë për vazhdoj akoma, unë jam në luftë në thonjza me teknologjinë, sepse marë materiale industrial i këtej në artë. Ndërkohë që arti po këtejet në teknologji. Është shqetësim kjo në kohët e sotme? Absolutisht është shqetësim. Dhe jo se nuk ka qënë. Kjo ka lindur që... Po jo nuk të përmas. Kjo ka lindur që në kohën e piramidave. Kjo pjesa e shplarjes trurit. Po ta marrësh të thash, analizë, po t'i bësh analizën e fundit, del shplarje trurit. Nuk është se dikuj t'i intereson. Kështu që unë mendoj, aji që do t'i jetë dhe t'ngelet me shpirë dhe t'lëri gjurëm në këtë jetë, në jetën e vetë, duhet pa tjetër të bëjt diçka me duart dhe me mundin e ti. Arti ju gjithmonë merret me politikë, po ka raste që një politikan, një kryeministër vjen edhe nga arti. E menduat se diçka të mirë në fillim, menduat që mund të bëhej më shumë për artin në Shqipëri kur një kryeministër vinte nga fusha e artit, apo gjithmonë ke qenë indiferent në raport me politikën? Dgjoj, unë që kur kam qenë i ri më akuzonin pak se nuk i mbaja mend këto emrat e byros politike quhet. Edhe mirë po falë talentit dhe thonin ajtë se këta artistës të shkarë, kështu edhe kështu që nuk është se kam dhe një edhe shiko politikë. E po, Gaudin e Da Vinci, no, politikanë të mbashmë. Jo, shiko, është problemi këtu. Politikën dhe futbolin unë i krasoj një loj. Unë nuk e kam ide në futbolit, sepse duhet dish regullat se si luet ajo loj. Bile, u them miqve të mi kur jemi ullur, se pëlluan Shqipëria dhe unë kur shikoj diçka të kuqe që bën gol ngrije, me në thonë, jo, mon se është polërinja, se Shqipëria, i thash, po pëse nuk më thoni që, edhe tani më është bërë zakon, të them, qëfar kemi veshur në si komtare, se unë do bëjt tiva për kështu që unë edhe në Shqipëri, duar të rëka sa herë shikoj një gjithë të bukur, por nuk e kam ide në kush e ka bërë. Për kulturën kam dëshirat e mija. Nuk mund t'i kemë në do të vrejtje, se nuk e di si funksionon shteti. Bile unë njëherë thash presidenti, më thanë nuk është president, është preministër. Tani, ajo qështja është që duhet edhe ta konceptosh pak si funksionon shteti. Kuptonë se tani vësit i duan i bëjnë gjërat në këtë vënd. Ishte shumë kënaqësi që ishit në programin e sotme në Kuovadis. Ju falenderoj vërtet me shpirt. Faleminderit shumë. Faleminderit të gjithë ju, të cilët na keni ndjekur në programin e sotme, e në fakt do ta mbyllim të sezon me Menderin e Komit, me Gjeniun e Mozaikëve, me Samir Stratin dhe unë e falenderoj edhe një herë. Falenderoj të gjithë ata, të cilët na ndihmuan në realizimin e këtij emisioni dhe të gjithë të ftuarit, të cilët na kanë dhëruar gjatë këtij sezoni. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim, natë mirë.